Ah, për djenja, ne jemi shumë në regull. I kemi bo rrugë, kemi bo fabrika, kemi bo të gjitha. Malerq, kemi në regull. Malerq, të dojë shumë. Malerq. Popullin tonë, pushtetin tonë në popullor, partin tonë të punës, e kanë hallësi. Imperializma, revizionizma, marxismo të nëpërizma. Të dashur shok, ne sot hedhim vallën e gojë të ukut, se ne ata na kanë në grikën e pushkës, ne i kemi në grikën e topit. Marxismo të nëpërizma. Modene verte, njën për goja në parisë. Në një folje mërëse drejtot tona, se veju në forse doja volen dhe. Punën për të njën për goja në parisë. Më gjokë e goja, punën për të drejtot tona. Ta një shokë, përsa fëllëm, besoj që jemi kuptuar. Në këtu sot, jemi mbledhun, e shikoni atë shokën, ka vjedhë të losi. Nëse, ajroje nuk kohë ma, dhe të gëmbitën. Tuk të televizori. Se, ne jemi autonom, ne në këpysëm. Si e shikoni gjendjen, si e shikoni gjendjen? Shok, ai shok ulë ta dosin. Ja ka vjedhë ti, ja ka vjedhë ta dosin. Dëgjoj këtu. Do të hishet prej pune. Këtu këtu. Këtu këtu. Gjendja në fushalie si është? Në rreth në ditë. Gjendja është shumë mirë. Drini shkon të armaj, ujtë gjendë të kapurë. E shumë ka të poshtë. Jemi shumë në regullë. Ne dhe të mundohemi të bëjmë, dhe të punojmë, dhe të apëm shtë gjanë që edhe s'ka vitën të bëjmë. Po, qëfar mendimi keni për Berishën edhe për Ramën që janë tari? Po, më bëjën në keqë. Berishën nga një herë, ja fut topin. Po, por, ne nuk mërzitemi. Po. Se ne kemi qeveri, jo. Ne kemi shtetë. Po. Ne jemi vetë, jo. Ne diu sikur diuëm vetë, jo. Po ne nuk mërzitemi. Ha! Mirë pa. Qëfar të gini? Qëfar të... Ha, ati. Qëfar të... Oke. Çfarë mendimi keni për Dibrën? Për Dibrën? Për Dibrën do të bëjmë shanset e mundme, po akoma nuk kemi arritur. Po. Se thënë se jo kështu, jo pashtu, jo po nuk bën. Po në hetë. Me grafik. Po. Në penzimet me grafik. Po. Ne nuk punojmë ashtu. Do të punojmë shumë. Për Dibrën. Po, mbilja. Po, shumë bukur. Të lumë të goja. Të lumë të goja. Faleminderit. Zoti Emin Alia. Ju jeni nga fushë Alia. Po. Bravo. Sa vjeç jeni? Ne? Sa vjeç jeni? 60. Shiko. Ha. Nuk e për marë regulloria, sepse njeri ju duhet jeti forte i rinjë për ha. Sepse, shonë që e tani u flakë edhe nuk di. Sa din? Faleminderit shumë. Sa më shkurt e më afër shpejt. Shkurt e shpejt. Po. Rrof partia. Shpejt. Të rrojë partia. Të rrojë populli. Të rrojë ju. Ai at home. Ai. Ta fili. Ska qënë ta fili si e patë e bisedu. Ta fili brigu. Po. Tjetër kostja. Po. Në e gjërni. Ja. Mërë ka prenga. Po. U më ljodhen. Po. U bo plenumi. Po. Nuk në gjë shëri kësa plaku. Po. U në të prishtja. Po. Po ne prapë dhëtë mundohemi. Po. Dhëtë mundohemi t'i bëjmë parlament. Shife kamerën, po. Në këto. Po. T'i bëjmë parlament. Me qëllim që t'i realizëm të futemi në Evropë. Po. Jatë na futi Evropa ne. Po. Jatë ja futim në Evropë. Po. A ja futim në Evropë s'ma mirë edhe t'marim punë? Po, na. Në regullë. Na jemi gjenë. Faleminderit shumë për intervistën.
prit sa mund prish pakollarja. Prit pak. Op, si ora. Vetëm pra pakollarja më tok. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit. Rof sa malet, rof dibra, rof fusha alie. Ngapçams.